fahen e parë ministri pra në mars të vitit kaluar, ka kërkuar që të hiqte nga barra e policisë shtetit akuzat që binin mbi drejtuesit për shkak të kanabizimit në 2016. Po. Dhe Haki Çako në atë moment ka firmosur shkarkimin e 10 drejtorëve nga 12 drejtorë qarqesh dhe një numër prej 30 oficerësh të drejtues. Pra në rrethet kufirit, pra po thua gjithë kupolen e policisë shtetit. Tani drejtori i përgjithshëm që në atë moment që i ka rënë. Po, i ka rënë gjithë policia. Ishte ekipi që, pavarësisht se kush është ministri, firmën atje poshtë e ka Haki Çako. Po. Në qoftë se për në një nga ta hapet proces, firma është Haki Çako. Si e kam përmendur edhe herë tjetër rastin e Veli Miftarit. Po. Me tender e pasaporta, verte ma mëndë se kemi qenë bashkë e shekulli, tender kryeministri Ilir Meta, Ilir Gjoni, ministri i brëndshëm, drejtori për gjithëshëm Bilbil Mema, se firmoste Bilbili, ja qojnë në drejtorit krimeve dhe i se firmosi, ja qojnë Veliu, qkret, Veliu erdi dhe theu dhe do me dorë thyrë, ka firmonë se që në burë i ndërprend karierë një polici shëmbullor. I ndërprend karierë, pse? Hodhi firmë, vetëm ai su nga truna atë histori. E njëta gjë ka ndodhur edhe në rastin konkret. Po. Pra, Haki Çako, pavarësisht kush ka qenë ministër, para apo mbas sa i mirit, ai si drejtori i përgjithshëm i policisë shtetit është njeriu përgjegjës mbas ligjit për emërimet, shkarkimet, gradimet, transferimet. Po, pra, është përgjegjësia e tij. Po, Koka dhe Lorenci thanë që pavarësisht anës ligjore ai nuk ka pasur fuqi reale. Ai vendos vetë, ai vendos vetë për marrëdhënien që do ketë me ministrin e brendshëm. Pra vendos ai. Ta ndidhi, shkoi deri në moment dhe në atë moment tha stop se bëj më dha dorëheqjen iku. Dhe akiu po ta kishte përgjithshmëri, momentin që i ram drejtorët e 2016-s, tjetë edhe vetë sepse ishte përgjegjësi morale së pari, i ra kauza, jepte edhe vetë dorëheqjen. Kush e mbajti? Pyetje që bëra pak më parë, mbajti kryeministri. E mbajti Ramën. E ka mbajtur Ramën. Përse? Dhe lidhja e Çakos, domethënë me Ramën, është bërë sidomos lidhja direkte, është bërë gjatë fushatës elektorale. Se? Sepse ministri i brendshëm ishte një propozim i opozitës, dhe ai nuk mbante kontakte me ministrin fare, ai lidhi direkt me drejtorin e përgjithshëm. Dhe me këtë drejtor përgjithshëm, jo më kot ato nofkën Haki Droga kush e ka vënë atje? Ja vënë Ilir Meta. Ja ka vënë Ilir Meta. Po. Pse ja ka vënë Ilir Meta? Po mund ta ishte që mund ta ishte edhe më parë që kush e çafa ministri. Ishte edhe Berisha mund kishte një mund kishte një drejtor policie tjetër që të bante lidhje. Po ta ishte para zgjidhjeve më Berti se s'kishte siguri. A do të flasim, siguri për çfarë? Po si për çfarë? Për atë që ndodhi. A pra jemi në këtë fushë jemi. Çfarë ndodhi? Dhe ndodhi që u mor tepsia me gjithë timonin, ne pafshim, jemi këtu ku jemi. Pra, se tepsia se se këtë, e kërkoi herën e parë, kur erdhi si ministër, nuk u pranua propozimin e tij, kur erdhi mori mandatin në shtator, e kërkoi sërish. Sepse kërkon një ekip tjetër dhe Xhafa ka një mënyrë krejt tjetër funksionarit si Tahiri. Por nga ana tjetër, Xhafa kërkoi edhe këtë gjë, tha, mirë, gjithë ato drejtorë të ran, po ky që është sipër, mban ky, ka ky ndonjë përgjegjësi për atë që ka ndodhur? Dhe kjo ishte historia që Xhafa e kërkoi vazhdimisht, tani dhe Rama nuk e jepte. Dhe Rama nuk e lëshoi. Pse e dha tani? Tani, po ta shikosh. Këtu pasaj ka diçka tjetër. Po ta shikosh ka i hile dhe të termo blendi. Pse? Domethënë, ne themi shkarkoi, po ai fakt nuk është shkarkuar. Ai është liruar nga detyra.